Dikur e konsideruar si një qytet me pallate dhe me disa qindra persona të punësuar në minierë dhe bujqësi, sot mollasit të kolonjës i ka mbetur vetëm emri i njëjt me atë të dikurshmin. Të moshuarit që ka mbetur të tregojnë për mollasin e dikurshëm dhe atë që po jetojnë tani. Tu kam qenë 74 në mu. Sa banor ka pasur, dikur, sa ka sot? Po, mos e pyet, i shikon këta pallate, ishin plot e për plot. Gjanë tani, na, ja, në palatin tonë, na 15 familje, 3 familje e migjisejne. 3 familje, 3 bura e plejt. Nuk kam punuar në minirë, 15 vjetë. Erda këtu në mollasin, në qytetin e mollasit. Këtu ishte lule, ore, lule, qelin mollët, shtë të temë si ishte këtu. Ku më gjinë të vendi. Tani, ja, si shikon vetë, si ku karen bomba. Këtë që është berë, atere ishin plot këtu, njerëzit. Edhe të shikonje, na do që të shikonje, që të shikonje, të flisin njerëzit. Tani nuk të flet njeri. Ku janë njerëzit njëse, s'ka njerëzit? Po njerëz të ka ikën njerëzit, na këtu. Pasojat e këtij shpopullimi po japin efekte edhe tek brezi i ri dhe mbyllja e shkollave, çka nuk lë shumë shpresë se situata mund të përmirësohet. Edhe shkolla kja është ja drejt mbylljes së shkollës. Më shumë kam shusa se sa kanë dhenës. Qa po ndodhë, po ikin, gjithë? Po do ikin shtë bëjnë, do ikin se duan të anë, ku të gjejnë të anë? Edhe ne s'kemi ku vëmë se s'na merë njeri. Po për zotin në represionisë, duha fosim i vërtet. Shtë bëjmë në me 107.000 leka që marunë. Kysh popullim duke se u ka letësuar edhe kursyër premtimet zyrtarve lokal në prak të zgjedhjeve. Pasi premtimi vetëm që është bërë këtyre të moshuarve në mollas, është një vend ku të luajnë domino. Ja kemi kërkuar dhe fjallën e dha. E dha fjallën që do në lëshojnë. Kur e dha? E la, ja këtu në kjo. Kur? Sa ko ka? Sa ko të ka ti? A, tani afer? Ja, tani. Edhe asë qanë kokë njeri, për ne plejtë. Tani, se vetëm tani irdi, ja, tani. Se nuk vinte, kryetari, nuk nashinte.